Që kjo është? Jo! Jena tash me sfidën e vetme që kam mbijetu. Për të kalume sfida e shtyllës edhe është një arsye pse se kem hek. Lirik, a është e vërtet që do shqiptarëve më shumë ja them merre shtyllë se gol? Ka ndodhur shpesh kur kena lujt, ja ka hu dikush shtyll, ka thonë ma bukur se golla. Ma bukur se golla. Po që a ki pa ata videon virale që në TikTok? Që të këshyr baba djalin, ja futa i shtyll që vazhdon të Qa do ti për shtylla? Apet golla ma e mirë, faleminderit shumë. Amo, veç, edhe diçka, Ronaldinho, o bëtë se ka dilema që mos e konë montazh, amo 2005 që ka një video që e nalë me gjëk shtyll, nalë me gjëk shtyll. Tri kishe, një thonë e ka bërë për një meç, a thonë ju. Po mendoj, na se kena. Me një fjalë sa i bëni ju vëlla? Pi 5 po mendoj i bëj minus 3. Qëre, pjalojmë kështu për shikues, edhe nëse prekni këtë shtyllën tjetër, se ja harroj emrin transversale apo kjo. Pingulja, pja ngjehim. Okej. U kry. Deal? Deal. Shkojmë. Çka me folë, Gani? Që ta topi ka faj, që ky ma i mira, pse? Ma, mos na bë telefon. Oh! Një e prek liriki. Mos gabo. Uf! Mos. Që kjo është? Jo! Që ta topa s'po bojmë, më doj. A unë jem gol ma afër.